Problematika e mos furnizimit të rregullt me ujë të pijshëm të qytetit të Vlorës me sa duket është zgjidhur pas interesimit të lartë të qytetarëve, por edhe atij mediatik. Drejtuesi i ujësjellës kanalizimi rajoni Vlorë Ermal Murati doli në një konferencë për shtyp. Murati sqaron se problematika filloi prej zvendësimit të pompës kryesore të furnizimit me ujë. Sipas Muratit, në depon aktuale nuk kishte mundësi për vendosjen e pompave të reja, çka bëri që sistemi të devijojë. Ishte tepër e nevojshme diçka e tillë. Ermal Murati sqaron se problemi është zgjidhur fal një ndërhyrje dytësore që rregulloi edhe presionin në pompa. Sot sipas tij edhe lagjet fundore kanë ujë të pijshëm. Murati garantoi se përgjatë gjithë kësaj anomalie, pjesa e turizmit nuk është prekur, por kanë vuajtur për ujë veç pjesët fundore, pra e gjithë pjesa tjetër e qytetit të Vlorës. Kjo është një sqarim për situatën e krijuar në qytetin e Vlorës për mungesën e ujit. Doja të sqaroja zonat të cilat kanë qenë të prekura përgjatë ndërhyrjes projektit. Në lidhje me situatën e krijuar, gjatë muajit maj është miratuar le të themi hapi i parë i bypassit të rezervuarit, aty ku do ndërtohet dhoma e re e komandimit. Infrastruktura aktuale nuk lejonte që të ndërtohet dhoma e re e komandimit dhe për të arsye është kryer një lloj devijimi i tubacionit kryesor që furnizon qytetin. Aktualisht aty janë 3 dalje kryesore për furnizimin e qytetit të Vlorës. Përfitoj nga rasti për sqaruar një herë situatën që zona e lungomares apo e turizmit, njëkohësisht qyteti i Vlorës, nuk ka pasur problematika mbi furnizimin me ujë, përjashtuar zona të cilat nga investigimet dhe monitorimet që kemi bërë në terren kanë pasur problematik në lidhje me mënyrën e rrjetit shpërndarës aktual. Ajo që ka ne pam mbas ndërhyrjes në rrjetin në rezervuarët 4 miq dhe 6 miq të qytetit të Vlorës, pam që sistemi aktual nuk jepte presionin e dur për të arritur pikat fundore. Zonat që kanë qenë më të prekura janë në hyrje të qytetit të Vlorës, zona e Pusit Mezinit, zona e Nartës, zona përballë DPSHTR-s, Jallit Nartës ku janë 3 pallate, njëkohësisht një pjesë e lagjes Kushtrimi dhe lagjes Lirim. Ka pasur dhe le të themi objekte apo njësi në qytetin e Vlorës dhe sqarimi është që rrjeti aktual i cili operon furnizimin e qytetit të Vlorës ka një problematik të theksuar që u pa dhe nga ndërhyrja që kemi bërë në rezervuar, ku infrastruktura dhe degëzimet nuk janë të organizuara mirë. Kjo situatë e krijuar në një farë mënyrë ka krijuar problematika në këto zona që sapo përmenda, por neve kemi arritur ta menaxhojmë këtë situatë në 2-3 drejtime. E para njerë, duke qenë se u konstatuan ku janë problemet, kemi ndërtuar flotën e botëve me ujë, ku këtu dua të falenderoj njëkohësisht Bashkinë Vlorë nëpërmjet ndërmarrjes së shërbimeve publike, Zjarr Fiksen, disa rajone të ujësjellësve në qytete të tjera që kanë dhënë kontributin e tyre, njëkohësisht ka pas edhe 2 firma të cilat në qytetin e Vlorës kanë dhënë kontributin dhe mbështetjen e tyre për të furnizuar me ujë qytetar në ato zona që ka pas probleme. Prej ditës së premte, nga ndërhyrjet që janë kryer, situata është normalizuar dhe dua të them që sot në mëngjes nga monitorimet në terren dhe investigimet kemi parë që gjitha zonat fundore kanë marrë ujë në mënyrë si më parë, le të themi, çka do të thotë që gjithë le të themi pjesa e ndërhyrjes të bypassit, rikthimin e presionit ka dhënë rezultatet e pritshme. Ne kërkojmë ndjes shumë qytetarëve të cilët kanë qenë të prekur nga kjo situatë, vetë personalisht me kolegët bashkëpunëtorët e mi të ngushtë në shoqërinë rajonale, njëkohësisht dhe stafi i terrenit kanë qenë prej orës 4 të mëngjesit deri në 12 të mbrëmjes në dispozicion të këtyre lagjeve apo rrugicave apo zonave, të cilat kanë vuajtur mungesën e ujit apo faktikisht të presionit, sepse në momentet caktuara ata kanë marrë furnizim me ujë të pijshëm, por nuk ka arritur të jetë stabil dhe konstant për gjatë orareve për cilat furnizohet qyteti. Prej orës 4 të mëngjesit kanë qenë monitorime në gjitha zonat ku kemi kuptuar problematikat, ku kemi konstatuar ku janë ndërhyrjet që duhet kishim kryer ose që kemi kryer dhe njëkohësisht kemi qëndruar pranë me çdo konsumator përdorues të ujit të pijshëm. U krijua dhe flota, si thash pak më parë, për botet e ujit, ku të gjithë ju është në mënyrë sistematike i është dhënë mundësia për të furnizuar me ujë. Kemi pas telefonata, emaile, komunikime,
dhe nga ana juaj një falënderim sepse nëpërmjet postimeve tuaja na kanë dhënë alarmet për ndërhyrjet. Unë personalisht kam takuar që të gjitha lagjet që kanë qenë prekura, kam dhënë sqarimet përkatëse. Kemi arritur që të kuptojmë njëri tjetrin për situatën. Patjetër që uji është i rëndësishëm dhe ne kemi bërë përpjekjen maksimale që kemi rikthyer në stabilitet të situatë dhe në pikë të sezonit turistik. Ermal Murati tregon se një projekt për i rëndësishëm po merr jetë në Vlorë, ai rrjeti të ri të ujit të pishëm pas vendosjes së tij në funksion. Murati thotë se problematika të tilla do të evitohen. Murati thot ndër të tjera se rrjeti aktual ka shumë humbje e është i amortizuar duke bërë që të kemi edhe të tilla situata. Ky investim do të disiplinojë një herë mirë mënyrën e furnizimit me ujë për gjithë qytetin e Vlorës, që prek rreth 60-70% të popullatës Vlorës, do t'i japi mundësi dhe zonave të cilat prej vitesh kanë pasur një problematik të theksuar për furnizimin me ujë gjatë sezonit të verës. Prandaj dhe këto zona kanë qenë sërish të prekura nga kjo situatë. Humbja e presionit u rekuperua jo më larg se javën e kaluar, me ndërhyrjen e firmës njëkohësisht me monitorimin e supervizorëve dhe ekspertëve si të degës teknike të rajonit Vlorë, të ujësisë rajonit Vlorë dhe të Agjencisë Kombëtare të Ujësisë Kanalizimit. Në fund ai përmendi edhe disa investime të cilat do të prekin në vazhdimsi qytetin e Vlorës, investime këto si rrjeti i ri për Nartën dhe Zvërnecin, ai për fshatin Akërni, për disa lagje të qytetit si Lirim, Karabash, Topana, si dhe në pjesën turistike të qytetit të Vlorës. Dua të them që projekti për sistemin e ri shpërndarjes për qytetin e Vlorës parashikon 3 element kryesor: sistem shpërndarje, dhomë të rekomandimi bashkëkohore dhe standardeve europiane të rezervuarët e qytetit Vlorës, njëkohësisht dhe stacioni numër 4, i cili është stacioni kryesor i furnizimit me ujë të qytetit, për një stacion të ri, modern dhe me pompa të reja. Të treja këto procese praktikisht kanë hapat e tyre sipas projektit dhe me miratimin e supervizorëve, njëkohësisht dhe me të autoritetet kontraktorë. Edhe një herë dua të theksoj faktin sa i rëndësishëm është ky projekt. Infrastruktura prej vitesh në qytetin e Vlorës i ka sjellë dhe këto anomali, nuk është vetëm ndërhyrja në bypassin e rezervuarit dhe ndërtimit të dhomës së re të komandimit. Natyrisht mund të lindi një pyetje pse u bën në maj, dua të sqaroj edhe këtë pjesë. Firma zbatuese, duke ditur që jemi në mes të sezonit ose në fillim të sezonit turistik dhe në vimësi, kemi rënë dakord bashkë me bashkinë që mos të preken akset kryesore ku ka fluksin e turizmit. Kështu që janë krijuar akse të reja pune, siç janë në lagje për të mbyllur gjithë pjesën e rrjetit shpërndarës, njëkohësisht dhe një nga këto ishte dhe bypassi i rezervuarit 4 mish ku do ndërtojë dhomë komandimit. Si i rrjedhoi ndërhyrjeve në rrjetin e furnizimit me ujë të pishëm në Vlorë, ka patur edhe disa problematika për furnizimin me ujë, të cilat tashmë janë zgjidhur. Ujësjellës Kanalizime Vlorë garanton se në të ardhmen të tilla probleme do të evitohen pasi gatishmëria do të jetë maksimale.